Ka ngritur publikun në këmb. Kjo ishte shfaqja e pëllum kullës. Subza satire dhe humorit të letërsisë botërore u përzgjodhen nga mjeshtri i skenës për të sjellë atë që vetë regjizori e quan humor të kripur. U më zgjodha një tematikë të përbashkët gjithë gjërave, po cilat kanë nga një, si thosh, nga një fund të gëzueshëm, nga një fund simpatik, një fund të zgjedhur. E në fakt, kjo nuk është krimtari e mirëfillteimja, është krimtari si që ka, që është e përzgjedhur nga kriporet e botës, që do të thotë të qish me krip në tërë botën, u zgjodha disa të cilat kryojnë një temë. Për te humorit, mesazhet e forta që i kundërvihen dobësive të shoqërisë shqiptare. Një spektakël me materiale brillante, natyrisht vetëm mjeshtër si Plumbi mund t'i qëmtoj ato, se ato janë prezente letërsinë botërore, po është puna se si i merë, si i qëmton dhe si i përpunon. E Plumbi duke qenë mjeshtër, ka ditur që të zgjedhë, edhe i ka inskenuar, sepse ato në fund fundit janë letërsi, kurse këtu i ka kthyer materiale për skenë. Një gjë e bukur e menduar, që përcjellte mesazhe që kemi nevojë për vetë në ana sociale që po kalojmë, sidomos në emër të të rinjve. Ishte shumë edukative me të drejtë sallë e Durrëkiti. Me njerëz sa po tuam ditë fundit që punë çardhëm, atëherë improvizuam një bisedë me të dhe provokuam që ai të aktivizohesh për të bërë diçka të re, ndryshe nga ato të cilat publiku ka i ka parë dhe i njeh Plumbin shumë mirë. Edhe ai më njëherë u aktivizua, se njeriu artist sigurisht që gjithmonë ngacmohet, duhet vetëm ai spuntoj parë. Edhe sigurisht që më njëherë filloi me idetë të tij, të cilat janë originale. Dhe do vesh gjithë rrobat e mia? Jo. Ajo është e jashtë. Pëllumbi dhe miqt ishte surpriza e festivalit të teatrit që u zhvillua në Fier. Shfaqja është konceptuar në formën e varietes me materiale ekskluzive të pashfaqura më parë.